Qeveria hollandeze ka bërë të ditur se para verës së këtij viti do të vendosë kufizime ndaj eksporteve të teknologjisë së gjysëmpërcueseve për të mbrojtur sigurinë kombëtare të vendit, pasi një lëvizje ngjashme u ndërmorr nga SHBA. Në përputhje me kufizimet e reja, do të veprojë edhe prodhuesi pajisjeve të çipave kompjuterik ASML, që është nga firmat më të rëndësishme në zinxhirin botëror të furnizimit me pajisje të tilla. Gjysëmpërcuesit që përdoren nga telefonat celular dhe deri tek pajisjet ushtarake janë në qendër të një mosmarrveshjeje mes SHBA-s dhe Kinës. Ky është një hap i madh, një fitore e vërtet për SHBA-n dhe një lajm shumë i keq për Kinën. Marrëdhëniet SHBA-Kinë janë ndërkohë të tensionuara, por ky vendim i qeverisë hollandeze do t'i bëjë gjërat akoma më keq, u shpreh një ekspert për korporatën britanike të transmetimeve. Masa do të prekin teknologji shumë specifike në ciklin e prodhimit të gjysëmpërcueseve. Holanda e konsideron të nevojshme për sigurinë kombëtare dhe ndërkombëtare që kjo teknologji të vihet nën kontroll sa më shpejt të jetë e mundur, u shpreh ministra hollandeze tregtisë në një letër për ligjvënësit e vendit. Nën rregullat e reja, kompanive do të duhet të aplikojnë për licenca për të eksportuar teknologjisë që përdoren në prodhimin e gjysëmpërcueseve. Kompania ASML ndërkohë u shpreh se nuk pritet që politika e licencimit që do të zbatohet nga qeveria holandeze të ketë një efekt material tek pasqyrat financiare të kompanisë. Në tetorin e vitit që lan pas, Washingtoni njoftoi se do të kërkonte licencimin e kompanive që eksportojnë çipa në Kinë duke përdorur mjete apo programe kompjuterike amerikane. SHBA ka nxitur Hollandën dhe Japoninë të ndërmarrin kufizime të ngjashme. Ndërkohë, në një dalje për media, zëdhënësja e Ministrisë së Jashtme kineze Mao Ning u shpreh këtë të njëjtë, se Pekini ishte kundër planeve të qeverisë hollandeze për kufizimin e eksporteve të teknologjisë së gjysëmpërcueseve.